Thomas Kremke me aparatin e tij fotografik ka vite që është natyrën e mrekullueshme shqiptare dhe me njerëzit e saj. Ai do të prekte tokën shqiptare që çuditërisht aty ngjan shumë me Zvicrën e tij të lakmuar nga mbar bota për bukuritë e ralla dhe standardin e lartë të jetesës. Udhëtimi i parë në Shqipëri, unë nuk dija se Shqipëri ka aq shumë mali. Më pëlqeva shumë, është një pajsazh shumë afër pajsazhit e Svisës. Shqipëria nga jugu në veri u bë objekt i fokusimit të aparatit të Thomas, e për këtë nisi mësimin e gjuhës Shqipe. Thomas kujton dhe të parën fjalë Shqipe që mësoi. Fluturimthi. Me shpejtësi. Po. Fotografi tashmë mik i Shqipërisë, po përgatit fotoalbumin me fotot e tij nga vendi ynë dhe të ilustruara me shpjegime dhe do ta titulloj Ëndër. Projektin tim mbi Shqipëri është Ëndër. Ëndër. Ka një ëndër shqiptar të shkojë në Europë dhe ka ëndër turistik në Europë të shkojë në Shqipëri.